Historia jon e dhe gjatë shekullit që ndan pas i ka treguar Evropës se pas zgjedhjeve në çështje së shqiptarëve nuk ka qetësi as të rrejshme, as të përkohshme në Ballkan. Nuk e di a do të mund ta marrte mbi shpinën e nësaj Evropa zjarrë në Ballkanit siç ishte ai lufta me qëllimtarët të shqiptarëve në vitin 1997-2001. Këto tri luftra qëllimtare i bën bit dhe bijat më të mira dhe më idealist të këtij populli. Andaj, edhe pushtetet nacionaliste maqedonase, burgosnin, luftonin dhe i vrisnin vetëm djem të luftrave tona qëllimtare, qoft duke ju kurdisë rastet të shpifura, me mbytje fëmijësh në lumë, me arrestime si në filmat e zhanrit kriminal, qoft duke nxitur në gjoja sulme stacionesh policie e deri te akuza për rrëzimin e pushtetit demokratik në Maqedoninë e sotme.